Ka startuar kampionati evropian i futsalit për përsërit, një aktivitet që vjen për herë të parë në Shqipëri dhe konkretisht në Shkodër. Janë 17 ekipe evropiane së bashku me Shqipërinë që do të konkurrojnë për 3 ditë me radhë. Ndeshja e parë hapse ishte ajo Shqipëri-Kroaci, me gjithë përpjekjet e shumta të ekipit shqiptar dhe kryesisht të kapitenit të ekipit të Shqipërisë, mbështarit Shkodran Dom Mark Shtefti, Shqipëria u mund me rezultatin 0-2. Një hap pozitiv i Kroacisë për të kaluar grupin, por përsëri Shqipëria ka besim se në ndeshjen e ardhshme mund të fitojë dhe të kalojë grupin për të shkuar në finale. Kampionati Evropian i futsalës për periferinë ka nisur me humbje për kombëtaren e Shqipërisë, pasi në ndeshjen e parë hapse, përballë kombëtares së Kroacisë, Kuqezint janë mundur me rezultatin 0-2. Fillimi i ndeshjes ka qenë më i mirë për Kuqezintan, por 2 minuta nga mbyllja e pjesës së parë, kroatët shënojnë golin e parë, ku së bashku edhe me një tjetër në pjesën e dytë fitojnë të gjithë takimin 0-2. Është një nisje shumë interesante, ne gjithmonë nga Shqipëria kemi marrë pjesë në ku kanë organizuar në Europë, edhe vjet na kanë propozuar, a mund të organizojnë në Shkodër? Kemi thënë po, për këtë jemi shumë i kënaqur. Për emocionet e europianit ka folur edhe kapiteni i kombëtarit të Shqipërisë, Dom Mark Shtefti. Kishim pak raste, por duhet me pranuar që një nga ekipet kryesore që pretendente është pikërisht Kroacia. Nuk është hera parë që ne ishim me Kroaci, kemi nesër dy herë tjera. Ndoshta është kënd fati që vazhdimisht ne ishim me Kroacin, por ata janë zgjonin shumë fort. Por sidoqoftë, kemi bërë përpjekjen tonë dhe kështu që besoj që diçka e mirë doli. Ndeshja e radhës për kombëtaren e Shqipërisë në kampionatin evropian të periferinëve në futsal është ndaj Slovenisë.